Dhimbja është e madhe për ju. Spartak ngjela mesazh prekës si asnjëherë më parë. Pas humbjes së jetës efektive së Zarife Hasanaj në një mision të NATO-s në Letoni, ka reaguar dhe avokati i njohur Spartak Ngjela. Ai përmes një postimi në Facebook ngushëllon familjen Hasanaj për humbjen e vajzës së tyre. Ja dhe postimi avokatit. Rënien e luftë e dëshmores Zarife Hasanaj, jashtë atdheut, por për interesat të kombit, është një vlerë e veçantë kombëtare. Ngushëllime familjes për vajzën e tyre. Dhimbja shumë e madhe, por ju familjarë të saj, të jeni gjithmonë krenarë se vajza dhe motra juaj i ka dhënë një shenjë të madhe si vlerë historike atdheut të vetë në një kohë shumë të vështirë për Shqiprinë. U kujtov Zafira Hasanaj, dëshmorja më e re Shqipërisë, gjithmonë si dëshmorët që përbëjnë lavdinë e kombit shqiptar.